Kjo ka mujtë ma palu mu tepër fort. E ka pos mundësin, penal e ka pos. Minut 97 e ka pos penal. 1-1 euro finale. Okej, kjo qika u dol edhe ka fol 2 minuta e 13 sekonda për mu, edhe ish munu ekstremisht me mishe me shpirt mu kop dikun. Po, unlucky se ish kop në telat rrymës pa hiri. S'din më shu korr, like, u Pasha një Allah po rren. Jo, s'u nice. Pasha një Allah sot jom lon. Ta kisha sugjeru. Okej. Faleminderit shumë për sugjerimin për me shku me gjetë një dentist. E vlerësoj. I na gut që të e ceka dhe ma erët, me dhëm që e kum gut. Une kisha thonë sa e gjoni frajer të ri, ma mirë gjoni dentist. Kjo është pak gabim nga ona ime, se ju qysh e dini, kur njet nuk ju kum kap dikujna qysh duket, po veç për gjestet dhe aksionet e këtynev. Kjo ka mujtë ma palu mu tepër fort, e ka pos mundësin, penal e ka pos, minut 97 e ka pos penal, 1-1 euro finale, e ka pos, o zë çfarë penal e ka pos, kjo ka mujtë ma palu mu shumë fort. Veç mos po më thonë kur gjë, ma kish dhi gojën kështu, fort. Po kjo e ka bo gabimin jetësor, kjo i kam shu si Ramosi, mi das dysh. Vazhdoj.